Atentat mafioz në Lushnjë, një 40 vjeçar ekzekutohet me armë në lokal, autorët e maskuar djegin makinën pas largimit nga vendi i ngjarjes. Policia greke bën të ditur se mbi 1 ton kanabis i kapur në një ishull në detin e Gjë kishte ardhur nga Shqipëria, arrestohen disa nga skafistët. Qeveria e kalon tek private analizat e ushqimeve, vendimi i firmosur nga ministri Çuçi nxjerr jashtë loje laboratorët dhe institutet shtetërore. Ambasadori i ri i Gjermanisë në Tiranë u bën apel palëve politike të punojnë. Lulzim Basha u dërgon letër zyrtare Bankës Qendrore dhe bankave të nivelit të dytë mos financoni koncesionet, pastrojnë parat e krimit. Mirdita, do jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në Vizion Plus. Një 40 vjeçar u ekzekutua sot me breshëri automatiku në Lushnjë, teksa ishte duke pirë kafe në një lokal. Besnik Hidi, pronari i një biznesi që tregton pjesë makinash të përdorura, u qellua nga 2 persona të maskuar. Pak pas krimit, automjeti i vrasësve u gjeti djegur pranë fshatit Savër. Motivet mbeten mister, ndërkohë që Hidi vetë nuk rezulton të ketë pasur probleme me drejtësinë. Lushnja u trondit këtë të martë nga një atentat mafioz. 40 vjeçari Besnik Hida u ekzekutua teksa pinte kafe i vetëm në një nga lokalet e qytetit. Rreth orës 8:15 minuta, autorët, të cilët kanë qenë 2 dhe të maskuar, u ngjitën në katin e 2 të lokalit dhe e qelluan me breshëri automatiku shënjestrën. Më pas, u larguan me shpejtësi me një automjet. Për shkak të plumbave të marrë, 40 vjeçari mbeti i vdekur në vend. Policia ngriti pika të shumta kontrolli në hyrje-daljet e qytetit në aksin rrugor Lushnjë-Tiranë, Lushnjë-Fier dhe Lushnjë-Berat, por ende nuk ka asnjë gjurmë të ekzekutorëve. Pak pas krimit, u gjetë djegur një makinë pranë fshatit Savër, e cila dyshohet se u përdor nga vrasësit për t'u larguar nga vendngjarja. Viktima ishte pronari i një biznesi që tregton pjesë të përdorura makinash, por gjithashtu kishte në pronësi edhe një market në zonën ku banonte, pak metra larg vendit krimit. Sipas të dhënave të policisë, Besnik Hida rezulton se nuk ka pasur precedent penal. 2 vite më parë, 40 vjeçarit ju vra nipi. Hida është daja i Zamir Latifit, i cili u ekzekutua në një atentat mafioz bashkë me Jurgen Hoxhën. Objektivi ishte Gjulio Shkurti, nipi i Aldobares, por ai shpëtoi ndërsa u vran miqtë e tij. Krimi në familje trondit Klosin, një ngjarje e rëndë ndodhi në fshatin Xibër, ku vëllai ka qelluar me armë zjarri vëllain e tij. Viktima është Kujtim Dakuçi. Shkak i kësaj ngjarje të rëndë dyshohet të jetë një konflikt mes 2 vëllezërve për pronën, konflikt i cili degeneroi në përdorimin e armëve. Në debatet sipër, njëri nga vëllezërit ka marrë armën dhe ka qelluar mbi vëllain e tij. Përpasoj, ai ka ndërruar jetë pak minuta më vonë në spital. Mbi 1 ton drogë e kapur nga policia greke në një ishull në detin e Gjë ka ardhur nga Shqipëria. Deklarata vjen nga autoritetet greke në Athinë, të cilat besojnë se skafistët ishin nisur nga Vlora me destinacion Turqinë për të shkëmbyer hashashin me heroinë. Autoritetet greke publikuan foto dhe video të sekuestrimit të më shumë se 1 ton kanabisit të hënë në mesditë, në një shpellë në Piperi, pranë ishullit Talonisos në Greqi. Siç u bë ditur në një prezantim zyrtar të policisë greke, një rrjet ndërkombëtar i trafikantëve të drogës vinte nga Shqipëria nëpërmjet Greqisë me destinacion Turqinë dhe Anasjeltas. Sasia e drogës së sekuestruar është 1172 kg kanabis i papërpunuar. Ndërkohë, autoritetet greke kanë arrestuar 4 persona, mes tyre dhe shtetas të huaj, dhe kanë sekuestruar 2 motoskaf. Policia greke dhe roja bregdetare kishin sinjale ditë më parë për mjetet lëndruese, të cilët do të transportonin drogën në brigje turke. Operacioni organizuan nga rojet bregdetare, që përfshin 10 anije patrullimi, një helikopter dhe një aeroplan. Sipas informacioneve të para, droga u fsheh në shpellë për shkak të vonesës për të mbërritur në destinacion. Sipas policisë greke, trafikantët transportonin kanabis nga Shqipëria në Turqi dhe më pas merrnin heroin duke e sjellë në Shqipëri. Policia ka publikuar edhe hartën e itinerarit të drogës.
Sipas saj është nisur me motoskaf nga Vlora në datë 24 shtator. 2 bashkëpunëtor të tjerë në këtë rrjet kriminal janë identifikuar dhe janë shpallur në kërkim. E pyetur nga Vizion Plus, policia shqiptare mohon që droga të ketë patur origjinë shqiptare, duke thënë se këto janë vetëm pretendimet mediatike, ndonse këtë radhë deklarata zyrtare nga policia greke. Qeveria vendos t'ia besoj privatit edhe analizat e ushqimeve. Ministri Bujqësisë Çuçi urdhëron autoritetin kombëtar që çdo analizë të kryhet në një subjekt të vetëm. Ky vendim nxjerr jashtë loje Institutin e Sigurisë Ushqimore dhe laboratorët tanë shtetëror. Ministri Bujqësisë Bledi Çuçi ka firmosur një urdhër i cili detyron autoritetin kombëtar të ushqimit që analizat ushqimore të kryen në një laborator privat. Urdhri parashikon që analiza do të kryhen deri në nëntor të vitit 2022. Kjo është hera e parë që ministria jep këtë të drejtë shërbimi për disa vite rresht një subjekti privat. Në këtë laborator do të kryhen të gjitha llojet e analizave, duke nisur që nga frutaperimet, mishi, vajrat, bulmetet e të tjerë. Aktualisht janë disa lloje analizash të cilat nuk i kryejnë laboratorët shtetëror për mungesë pajisjesh të specializuara. Në këtë rast AKU detyrohet i kryejë ato në privat. Por me urdhrin e ri të ministrit, tashmë këtë të drejtë do ta ketë një subjekt i vetëm për 3 vitet në vijim. Pas analizimit të produktit nga laboratorët e AKU, specialistët kur kanë dyshime i dërgojnë mostra tek Instituti i Sigurisë Ushqimore, por edhe ky institut nuk ka të gjitha llojet e pajisjeve laboratorike, ndaj bashkëpunimi me privatin është e nevojshme, thon disa zyrtarë të ministrisë. Prej vitesh qeveria nëpërmjet buxhetit të shtetit, por edhe Bashkimit Evropian, ka financuar miliona euro për modernizimin e laboratorëve, me qëllim garantimin e sigurisë ushqimore, por sërish autoritetet gjejnë rrugën më të shkurtër, ofrimin e shërbimit nga privati. Inspektorati i Mbrojtjes së Territorit u përballë sot sërish me rezistencën e pronarëve të lokalëve dhe banorëve në radhim. Ata kundërshtuan prishjen e objekteve duke akuzuar autoritetet se po veprojnë në mënyrë selektive. Edhe këtë të martë aksioni i Inspektoratit të Mbrojtjes së Territorit në Vlorë u shoqërua me tensione. Banorët dhe pronarët e bizneseve dhe objekteve që janë planifikuar të prishen, u përplasën sërish me forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Ndërhyrja nisi që në orën 5 të mëngjesit. Inspektorati i Mbrojtjes së Territorit, i mbështetur edhe nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë, shembi ndërtesat ku një ditë më parë u shënua konfrontime mes banorëve dhe policisë. Ndërkohë uniformat blu shoqëruan pronarët e lokaleve që kundërshtuan inspektorët. Ata u lanë të lirë pas shembjes së objekteve. Banorët pretendojnë se janë toleruar disa objekte. Ndërkohë drejtuesja e KMT-s Dallëndyshe Bici sqaroi se do të ndërhyhet në 51 prej tyre, ndërsa për të tjerat pritet përgjigje nga kadastra pasi janë në proces legalizimi ose me dokumente hipotekore. Shembja lokaleve do t'i hap rrugë vijimit të punimeve për zgjatimin e lungomares. Gjermania përjashton ndërhyrjen për zgjidhjen e krizës në Shqipëri. Ambasadori i ri Peter Zingraf e bërë të qartë se klasa politike duhet të dërgjegjësohet për të zgjidhur vetë konfliktet. Diplomati gjerman rikonfirmoi mbështetjen e vendit të tij për reformën elektorale dhe negociatat me BE-n. Opozita paralajmëron zyrtarisht Bankën Qendrore dhe bankat e nivelit të dytë për të mos financuar kontratat e partneritetit publik-privat. Në letrën zyrtare, Lulzim Basha i konsideron koncesionet e rrugëve Milot, Baldren dhe Orikum Dukat si projekte që synojnë vetëm pastrimin e parave. Partia Demokratike ka publikuar letrën që ka dërguar guvernatorit të Bankës së Shqipërisë e bankave të nivelit të dytë për të mos financuar koncesionet për ndërtimin e rrugëve Milot Baldren e Orikum Dukat. Nëpërmjet kësaj letre, lideri i opozitës Lulzim Basha paralajmëron se të dyja këto kontrata publike dëmtojnë interesat financiare të shtetit shqiptar, duke u siguruar përfitimet pa drejta zyrtarëve të korruptuar e kompanive private. Financimi i të tilla projekteve të cilat qartësisht kanë si qëllim pastrimin e parave të trafiqeve dhe korrupsionit, jo vetëm që s'duhet të lejohet, por do të përbonte edhe kriminalizimin e atij personi apo institucioni që ka bashkëpunuar në këtë drejtim. Lideri i opozitës ka vënë në dukje vullnetin e Partisë Demokratike për të verifikuar
të gjitha kontratat korruptive, duke shkuar deri tek revokimi i lejeve apo përfundimi i kontratave të dhëna në shkelje të ligjit. Prandaj ne presim që banka juaj të aplikojë procesin e vigjilencës së zgjeruar në çdo transakcion ku përfshihen subjekte që janë angazhuar në aktivitetet e sipërcituara, veçanërisht duke pasur parasysh indicjet që janë publike, jo vetëm nga PD, por edhe nga raportet e institucioneve të specializuara ndërkombëtare. Ditën që Parlamenti miratoi për të dytën herë kontratat koncesionare për ndërtimin e rrugëve Milot Baldren, Eurikum Dukat, lideri i opozitës Lulzim Basha lajmëroi se do u dërgojë një letër paralajmërimi bankave dhe firmave që fituan koncesionin për të sqaruar pozicionin e Partisë Demokratike ndaj këtyre dy kontratave. Komisioni i Integrimit ka miratuar në parim një rezolutë të posaçme në mbështetje të hapjes së negociatave për anëtarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Dokumenti është hartuar nga kryetaria e këtij komisioni Rudina Hajdari dhe socialistja Senida Mesi. Ai shpreh vullnetin e të gjithë deputetëve të Kuvendit për çeljen e bisedimeve për anëtarësim. Ndërkaq që ish ministri i jashtëm Ditmir Bushati propozoi disa amendime për këtë rezolutë, të cilat do të merren në shqyrtim nesër nga ky komision. Bullgaria i vendos kushte Maqedonisë Veriut për negociatat. Sofia i kërkon Shkupit të reflektojë për figurat historike me qëllim që në samitin e Këshillit Evropian të marrë dritën jeshile. Kryeministri i Maqedonisë Veriut nga ana e tij Zoran Zaev deklaroi në samitin e Ballkanit se Bashkimi Evropian duhet të hapë negociatat në muajin tetor. Dhënien e dritës jeshile për Tiranën dhe për Shkupin e mbështeti edhe ish kreu i Parlamentit Evropian Schulz dhe ish kryeministri grek Alexis Tsipras. Bashkia e Tiranës do të marrë 3.8 milion euro kredi për rehabilitimin e pjesës së poshtme të lumit të Lanës. Projekti parashikon prishjen e 238 shtëpive, pjesa më e madhe të cilave nuk janë legalizuar. 238 shtëpi për gjatë shtratit të lumit të Lanës do të prishen për t'i hapur rrugë projektit të rehabilitimit të këtij segmenti. Të gjitha banesat që kanë dokumente do të shpronosohen, ndërsa të tjerët që nuk kanë letra do të trajtohen sipas ligjeve në fuqi. Nënkryetari i Bashkisë së Tiranës Arbi Mazniku shpjegoi në Komisionin e Veprimtarive Prodhuese se qeveria po merr një kredi nga Banka Europiane e Investimeve për realizimin e projektit. Kanë rreth 238 shtëpi që preken në zonë, nga të cilat më pak se 10%, rreth 25% për tyre kanë në fakt akt pronësie mbi shtëpinë. Një pjesë e madhe shtëpive janë ndërtuar shumë afër lumit dhe kjo ka kryer problematika në fakt edhe me mundësinë e legalizimit tyre. Por programi që kemi është që kemi mundësi të sistemojmë të gjitha familjet në një mënyrë ose tjetër nëpërmjet 3 programeve që ne kemi. Programi i parë është i bonusit qiras, i cili ne japim mundësinë familjeve që të kenë një qira 3 vjeçare derisa të kenë mundësi të rivendosen diku tjetër. Mazniku theksoi se kjo zonë përmbytet shpesh gjatë dimrit dhe ka të nevojshme ndërhyrjen. Kemi probleme masive gjatë gjithë këtyre viteve me përmbytjet në zonë. Segmenti i cili rehabilitohet është 1.8 kilometra. Standardi i rehabilitimit është super i lartë. 3 korsi rrugë, njëra për cilave është korsi dedikuar për autobusin, do të kemi trotuar në secilin prej krave dhe korsi dedikuar biçikletash. Por deputetët tërhoqën vëmendjen për problemet sociale që mund të shkaktohen nga prishja e shtëpive. Çështja e shpronësimeve duhet trajtohen të gjithë në mënyrë të barabartë. Kishni ja 200-300 metra të unazare dhe jepuni shtëpia këtyre, se nuk po kërkojnë vila luksoze. Do t'ju dali një unazare njësoj si këtu nga mbrapa, po do jetë shumë më e fortë. Rehabilitimi i Lanës do të kushtojë 3.8 milion euro dhe pritet të përfundojë brenda muajit shkurt të vitit që vjen. Do t'i rikthehemi tani krimit të rëndë që tronditi qytetin e Klosit pasi në ngjarjen e rëndë që ndodhi pak minuta më parë në fshatin e Xibër, kemi 3 viktima. Vëllai pra ka qelluar me armë vëllain e tij dhe më pas edhe babain i cili kishte ndërhyrë për të shuar konfliktin mes tyre. Pasi ka parë të 2 viktimat në banesë, autori i ka dhënë fund edhe jetës me armën e krimit. Shkaki i kësaj ngjarje shumë të rëndë dyshohet të ketë qenë një konflikt mes 2 vëllezërve për një pronë. Një konflikt që degeneroi në përdorimin e armëve të zjarrit.
Shqipëria renditet ndër vendet e para për qarkullimin e parave jashtë sistemit bankar. Të dhënat e fundit tregojnë se qytetarët vjojnë të përdorin para cash. Sipas guvernatorit Gjend Sejko dhe ministres së financave Anila Denaj, kjo ka bërë që të nxitet informaliteti. Shqiptarët vjojnë të preferojnë përdorimin e paras kesh duke u renditur ndër vendet me përfshirjen më të ulët financiare, jo vetëm në Europë, por edhe në rajon. Është kjo një nga arsyet pse ekonomia jonë renditet ndër vendet me informalitetin më të lartë. Ka studime empirike të kryera nga Banka e Shqipërisë në bashkëpunim me Bankën Botërore, rezulton se përdorimi i keshit në ekonomi, përtej efekteve zbese tek mekanizmat e Bankës Shqipërisë, në funksion të ruajtjes së stabilitetit çmimeve dhe atij financiar dhe zhvillimit ekonomik, ka edhe një kosto shtesë konkrete nga përdorimi i tij si mjet pagese, e cila në nivel ekonomie shkon në më shumë se 1% të PBB-s. Për më tepër, përdorimi i faras fizike mund konsiderohet edhe si nxitës i informalitetit në ekonomi. Gjatë mbledhjes së Komitetit Kombëtar të Sistemit të Pagesave, Ministria e Financave Anila Denaj përforcoi idenë se ligji i ri i faturave online do të japë një shtys më shumë në reduktimin e informalitetit në vend. Qëllimi kryesor ka qenë të luftojë evazionin fiskal nëpërmjet një legjislacioni të shëndetshëm, pajisjeve teknologjike dhe informacionit të përfituar në kohë reale për çdo transakcion të kryer në vend. Ky ligj synon krijimin e një sistemi të ri faturimi dhe monitorimi të transaksioneve të bizneseve në vend, bazuar në një sistem të ri të pajisjeve fiskale. Nga viti 2015, Banka Qendrore organizon Komitetin Kombëtar të Sistemit të Pagesave, i cili ka si qëllim vendosjen e objektivave për zbatimin e politikës monetare dhe për stabilitetin financiar dhe ekonomik të vendit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështesin fuqizimin e rolit të gruas në institucionet e sigurisë. Diplomati amerikane në Tiranë, Leila Moses Ons, evidentoi nevojën e rritjes së kontributit të grave, veçanërisht në parandalimin e konflikteve. E ngarkuara me punë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Leila Moses Ons vlerëson angazhimin dhe rolin e grave shqiptare në institucione ligjzbatuese dhe ato të sigurisë. Ajo tha se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të vijojnë të mbështesin me projekte trajnimin e këtyre kapaciteteve. Gratë në të gjithë botën kanë një rol thelbësor për të luajtur në ofrimin e sigurisë, procesin e paqes në luftën kundër terrorizmit dhe parandalimin e zgjidhjen e konflikteve. Ju jeni udhëheqësit e ardhshëm të Shqipërisë. Shfrytëzojeni këtë mundësi që ta përgatisni veten në këtë rol të rëndësishëm. SBA do të qëndrojnë me ju teksa punojnë për të rritur rolin e grave në kapërcimin e kërcënimeve të jashtme dhe të brendshme të sigurisë dhe për të përkrahur paqe dhe begatima të madhe. Në Shqipëri, më shumë se 1500 gra shërbejnë në radhët e policisë së shtetit, ku 31 prej tyre mbajnë gradën kryekomisare. Edhe në forcat armatosura, trendi i viteve të fundit flet për një numër në rritje të rekrutimit të vajzave dhe grave, ndërkohë që një numër i konsiderueshëm janë dhe pjesë e shërbimeve inteligjente. Në 13 tetor, kryeqyteti do të presë vrapues nga vende të ndryshme të botës në gjysmë maratonën e Tiranës. Pas u regjistrua për të qenë edhe vetë pjesë e kësaj gare, kryebashkiaku Veliaj tha se këtë vit aktiviteti i kushtohet solidaritetit me të prekurit nga tërmeti. Gjysmë maratona organizohet për të 4-tin vit në Tiranë më 13 tetor. Deri më tani janë 1000 vrapues të regjistruar nga 35 vende të ndryshme të botës. Edhe kryebashkiaku Erion Veliaj konfirmoi se do të jetë pjesë e aktivitetit, ndërsa ftoi edhe qytetarët të regjistrohen. Unë sapo regjistrova për të vrapuar maratonën e Tiranës. Maratona është në datën 13 tetor. Mora vesh një lajm të mirë që për gjithë ata si puna ime që kanë lënë për minutë fundit, e kemi shtyr regjistrimin deri në datën 6 tetor. Kështu që dua t'i ftoj të gjithë ata qytetarë, të gjithë ata apasionuar mbas sportit, të gjithë ata atletë që duan të regjistrohen për maratonën, kemi kohë deri në 6 tetor. Veliaj theksoi se maratona e këtij viti do t'i kushtohet ndërgjegjësimit të qytetarëve për të ndihmuar familjet që janë prekur nga tërmeti. Kam parë shumë qytetarë që janë grupuar për të vrapuar maratonën për një kauzë të caktuar. Kam parë nga kauza mjedisore dhe të kauzat e personave me aftësi të kufizuar apo të kauzat të tjera humanitare. Unë gjithashtu kam zgjedhur një kauzë. Unë do ta vrapoj këtë vit maratonën për të ndihmuar ndërtimin e gjithë shtëpive të prekura nga tërmeti. Kështu që nëse ka dikush që siç ka mbështetur disa kauza ambientaliste apo kauza të tjera sociale, do të mbështesi kauzën për cilën unë po vrapoj, dua që të më kontaktojnë. Për studentët që duan të bëhen pjesë e aktivitetit, do të ketë ulje, ndërsa për të moshuarit regjistrimi është falas.
Ania shqiptare Oriku ka finalizuar me sukses një tjetër operacion në det. Pjesëtarët e ekuipazhit kanë mundur të ndërhyjnë në kohë duke shpëtuar 110 emigrantë. Kjo gomone me emigrantë e cila po lundronte në ujrat e detit e Gje është shpëtuar nga forcat detare shqiptare. Ania Oriku dhe ekuipazhi i saj në 2 ditë arritën të shpëtonin 110 refugjat afgan dhe palestinez, të cilët po udhëtonin drejt Greqisë. Pas një nate intensive dhe ndërhyrjes në det të hapur, është bëri mundur shpëtimi i refugjatëve që rrezikonin të mbyteshin. Prej 3 vitesh, ushtarakët shqiptar janë të angazhuar në misionin e NATO-s në detin e Gje. Gjatë kësaj periudhe, Ania Oriku ka ndërmarrë 160 operacione, duke shpëtuar mbi 3000 fëmijë, gra e burra. Tu kemi përfunduar dhe lajmet e drekës. Faleminderit dhe miru takofshim.